rest, si në dhomën e përvajzuzve që gjasat i kanë maksimalit qëta umben, si në senat, si po përjetohet kjo natë e rëndësishme politike në Shqipëri? Po, absolutisht është shumë e rëndësishme, për shkak që pas dy viteve të qeverisë së zotit Biden dhe demokratëve, ky është testi i parë që po që këta përpiqen me kalu. Gjasat janë të mira që republikanët do ta marrin dhomën e përfaqësuesve dhe gjasat janë pashtu të mira që do të përmbyset edhe senati, do të pritet deri vonë ose në ditët e vijim, derisa të numërohen gjitha votat. Sistemi amerikan është gjithashtu shumë i komplikuar, shtetet kanë rregulla të veçanta për zgjedhjet, por që janë disa faktorë që besoj unë që demokratët do ta humbin shumicën në dhomën e përfaqësuesve. Më e rëndësishme, të drejtën, këtu diskutohet më shumë ti inflacioni, që për këtë vit, prej vitit që shkoi në fakt edhe gjatë vitit 2022, debati më dominant ka qenë inflacioni dhe amerikanët janë të prekupuar, sepse do të thotë inflacioni ka qenë në 4 dekadat në niveli më i lartë inflacioni në 4 dekadat e fundit. Çështjet që kanë polarizuar këtu shoqërinë janë kjo, inflacioni, një e dyta është çështja e vendimit të gjykatës supreme që pak a shumë të lihet shteteve çështja e abortit, që ka qenë një lloj përpjekje e demokratëve për të mbledhur, organizuar kryesisht aktivistët e grave në nivel vendi pra, dhe që të ketë një farë lloj kundërshtimi me vendimin e gjykatës supreme në lidhje me abortin. Por që ka edhe çështje të tjera, duket që politika jashtme nuk është shumë në këto debatet e mëdhaja në mes republikanëve dhe demokratëve, por që do të jetë jashtëzakonisht interesant nëse demokratët e humbin shumicën dhe në të dyja dhomat, në dhomën e përfaqësuesve dhe senat, sepse atëherë do të kemi show të nivelit tjetër, do të kemi shumë dëgjime publike të komuniteteve të ndryshme të dhomës së përfaqësuesve, do të mund të kemi edhe impeachment të rasteve për cilat republikanët janë atë shumë të zëdshëm që ti trajtojnë. Tani, një fitore pra e pritshme, ose marra në kontrol e të dyja dhomave të Kongresit Amerikan nga republikanët, do të ishë një katastrofë për presidentin Biden dhe dy vjetët e ti të mandatit, dhe një paralajmërim, apo jo Petrit, që prezidenti Trump mund të kthehet në vitin 2024, s'po ku të kandidoj. Po, e para, si se thash, nëse do të kemi një dhomë republikane, me shumicë republikane, do të kemi absolutisht diskutim për cilat do të lidhin kryesisht me Biden, me familjen e tij, me Hunter Biden, me djalin e prezidentit Biden. Mund të kemi lehtas impeachment për Biden në lidhje me djalin e tij dhe me influencën e tij që ose bizneset e tij në Ukrainë të dikurshme ose të diskutimet e atij niveli. Me të drejtën, dhoma përfaqësuese ka qenë në të dy vite, në fakt prej vitit 2018 ka qenë në dhëqen demokrate, por që senati, edhe pse senati në këto dy vite ishte 50-50, dhe vota zëvendës presidentës e peshonte nga demokratet, senati ka qenë gjithashtu shumë i blokuar për faktin që ka pas senator, që janë demokrat, por që kanë hezituar që të mbështesin një agjend të Bidenit në çdo rrethan. Dhe nuk është parë që senati ka qenë kështu demokrat gjatë këtij mandati dy vjet, janë bllokuar disa agendat shumë të rëndësishme për demokratët, por që përmbysja e senatit pastaj do të ishte diçka tjetër, është diskutuar që republikanët e kanë si politikë të tyre që nëse do të marrin dhomën e përfaqësuesve dhe senatin, më njëherë do të iniciojnë një ndalim të abort në nivel federal, e që do të ishte jashtëzakonisht problematike pastaj, dhe presidenti e tha dje, nëse zgaboj, që do të përdorte veton ndaj këtyre politikave që republikanët janë duke i promovuar.
kjo do të ndërtonte një bazë jashtëzakonisht mirë. Presidenti Trump ka qenë thuajse gjatë tërkohës në fushat,